Përshëndetje, mirëserdhe në një tjetër episod në GTA 5 Online. Këtu jemi të kjo e servisi që kemi blerë. Ka do një muaj ka yrë kjo misioni në GTA 5 Online. Tani kemi për të marrë një makinë, kemi bërë pothuajse të gjitha misione dhe më duke se jam tek misioni fundit kur do marrë makinën. Të parën e kam plotësuar dhe këtu jemi tek e dyta. Besoj se kjo misioni duhet të jetë tek kazinoja. Vazhdoj me misionin dhe të shikojm se si është vidhje e makinës nga kazinoja. Pasi të vidhë makinën dhe të sillim këtu tek ky garazhdi, mundemi që ta shesëm dhe të fitojmë mbi 300.000 dollar. Wake up! It's game day. Go pick up the LS panic truck and let's hit the arena. Call you back in a few. Duhet të shkojmë me këtë makinën deri te kazinoja. Atje kemi për të shpërthyer një bombë. Do shkojmë afër kazinos dhe aty do marrim telefon për të shpërthyer një bombë dhe pastaj do shkojmë të hyjmë brenda kazinos. Jo, si më kazinoja këtu. A jemi të kjo, Mazze Bank. Këtu kemi kamionin për të marrë. Kamion që e vodhëm të aeroporti. Kemi 50 milje me këtë kamionin. 0.50 milje. Stadiumi. Kemi të kjo stadiumi këtu. Duhet të ndalojmë një makine që është duke bërë gara me disa të tjerë dhe pastaj shkojmë të marrë makinën. Mi po makina ka edhe një bombë të instaluar, kështu që të shkojmë të heqim edhe bombën diku në një servis tjetër dhe pastaj të shkojmë të shpim të garazhdi. Just have your pass out and ready. Is legit. Nuts. Këtu t'i tregojmë kartën për t'yrë këtu brenda. Jemi në regull. Të ndjekim deri në destinacion, deri sa t'im brenda. Marëm ashensorin këtu besoj. Dhe tani fillon lufta këtu. Okay, you in the box? Stay on your toes because the Doggins are going to be pissed. Na goditën direkt. Kemi këtë nga krau tjetër. Së shpesë në volanë. Tesh në vrana. Duhet të marrë sa jetë këtu. Shkoj mos kemi antiplumb, së kemi fara. Ja. Prap në njerë gjuan njëtë më dhe.
fuck with me. I kemi shumë afër këtu një pjesë. Kështu që do të kemi pak më kujdes. Ta afrohemi. E sigur e vrava dhe bëja. Haha, një në kogë dhe ati. A, kemi këta këtu ja. Së të mos këta këtu një. Ti në ka ardua vëgëta ju. Duket dhe këtë jetit, shë kemi edhe një, më duket. E vram dhe këta. Që duhet marrë një dronë. Për të shikojmë njërë të gjejmë me teleskop cila është makina. Edhe. Makinën e kemi. Duhet jetë kjo me pa tjetër. Apo jo? Sqenka jo? Kjo jo? Kjo zbesoj. Ok, so we gotta disable the car so you can catch it. Use one of the camera drones in the private box. They're all fitted with EMPs in case people get bored. And if I remember it right, the seats with green lights should have a tablet that controls the drone. Ok, jam gjithë ma ta. Shkoj me dronin tani. Se burore cila mund t'ishtë makina, për ta shë ne të regonu në mirë se cila është. Shikojmë të një me dronë. E more. Ja, ta një përna vim makina. Është kjo këtu që po vinë. Jo, nësë kjo është kjo titra. E disi stalova që me të parën. Edhe pse ma prishi dronë, për të pakën e mbarova. Me të parë në t'jep një bonus shtes. Një 10.000 dolar shtes. Dhe besë si marrë ma të 10.000 dolar, të shikë t'i kemi disa persona, që do në rada. Pesa të shkojnë të makina. Kemi dhe ca luft të tjetër të. Haha, i të duke. O, sa shumë pas kamera. Të katër për njërë është më gërdisim dhe dhe. Ti vrava të tre. Së kemi të tjera. Ops. O, kishim dhe këta. Shkojmë më mirë me këtë makinë që e kemi afër. Makinën tjetër e kemi këte. Në afër e kemi. Marë makinën dhe të shkojnë nga kral tjetër për të dalë. Të ka kje kuqka. Si dole. Shikojmë. Të nëjë dole të. Dhe dërsa të që instaloj më të gjemë. Nuk bëse se duhet jetë këtë dalja, duhet jetë nga frau ti të bëse dalja. Pana, ka dalë dhe njerë këtu, për të nga goditur. Shikojmë ku do nga dalë e verda, të këtë vendi këtu, për nga frau ti të. E, mora, kjellë, kjellë, kjellë. A, nga ka dalë nga frau ti të. Shkojmë nga krau tjetër më mirë.
tu, po. Duhet ti nga frau tijtë, më duket. Tu duhet kemi persona të tjere për të ndeshu. Shpet më nështë nga grave. Dhe vëllam të. Tu jo. Tu jo, jemi të këtu. Tërë të dalëm dhe kemi një bombë. Shoku dolem të tre këta. Tre me makina. Prit në marë telefon dhe me të dojë bombë. Blowing up the car must have been part of the show. We gotta get it out of there before it goes off. Oh, I met this guy Howe at the LS car meet a couple of weeks ago. You know him? He's a trip. Anyway, head over to a spot right fucking now. Tesi për duhet të këtë dhe ju servisin, ja po. 0.7 milje. Deri të servisi, brenda 2 minutave duhet të ishim bombën, që ndryshe. Shpërthen makina. Ups. Shpet më resena e dita me të kush. Edhe pak kemi. Ok, të shi... Sa kodë marku, dhe se ta gjithonë dhe dalëm të shpim të kësë servisi, ko kemi blera. Këta me të ku që kemi akoma këtu besoj. Këtë mirë, mja fali vëndzira dhe të verdhën të njërë, këta marojme. 0.5 milja. Kjo me të kushe e shumë lartë. Vetë mjeru vramë, nëse nuk do ishim vrarë, do ishte pak më mira, ja. Pritë marëm pak kjete. Ja, ko e kemi këta. Njëzit mi plus morëm. Këmë marë makinën bëj kaq. A duhet këshim bërë mbëj 15 vrasin në koka tyreve. Nëse duhet kisha plëcora, atë kisha marë $50,000 vetëm njërën që se plëcom do. Tani duhet të shesë makinën. Një mërë e bërë e foto. 331,000. Okej. Shkoj me shesëm dhe këtë makinën. Time to get paid. Take the vehicle to terminal. Everything is set up for it to be shipped over to Yusuf in Liberty City. I told him all about it, all the history behind it and everything. He is so fucking pumped. Shkëm të shpi makinët e këtë ragetet për transport jashtë vendit, jashtë Los Santos. Ja dhe një 50,000 që në edha. Nga ato 20 që morën vajtën 270. Plus e 331 këtu. Dhe në fix $401,000. Nuk të mos kemi dhe i makina. Si shduket makinat për shduken të gjitha. Në pak se 2 minuta është punë dhe makinë këtu. Ops, e goditëm pak fare në fundë.
Ngarkuan dhe makinë të tragedi, tani dhe bëjnë dhe neve pagesën dhe mbaron kjo misioni. 331.000. Asë një pagesë e sumën këtu nuk e goditë makinë dhe kjo ishte misioni i këti servisit shqitja makinave.